Në konferencë në kryetarëve, rrëzoi kërkesën e Partisë Demokratike ose kërkesën e Zotit Alibeja, si do që mund ta quajmë, për miratimin e një komisioni hetimor për investime strategjike, por ndërkohë nga ana tjetër Zoti Shehi mbante një konferencë lidhur po me këtë çështje. A e mbështesni ju si kryetar partie këtë komision hetimor apo Partia Demokratike do mjaftoi vetëm me konferenca dhe deklarata për këtë çështje? Partia Demokratike denoncon për pjekjet Edi Rams për pseudo-opozit për Komisionin e Reformës dhe bashkëpunimin e tij me pseudo-opozitën për reformën e zgjedhore dhe reformën territoriale. I denoncon me forcën më të madhe dhe konsideron këtë akt alibashës si një nga aktet më të shëmtuara që ai i bën në kurriz të vendit me Edi Ramën. Partia Demokratike do të paraqes shumë shpejt qëndrimin e saj lidhur me këto reforma. Për sa i përket Komisionit për investimet strategjike, nuk kam asgjë kundër, por rumoret janë shumë shqetësuese, do t'i ndjekim. Sepse ka të dhëna që synimet janë të kundërta me atë që mund të presin qytetarët. Nuk kam pse të shprehem në avans, do t'i ndjekim. Në rast se do bëhet transparencë e vërtet, ne do t'a durtrokasim çdo përpjekje në këtë drejtim nga kushdo s'kemi asnjë lloj kompleksi, por në rast se do përdoren, siç u përdor, në rast se do përdoren për të mbuluar aferat më të mëdha, si që është porti i Durrësit apo Butrinti, shka ne kemi disa dhëna paraprake, sigurisht që ne do të reagojmë fuqishëm në kohë.